Faleminderit. Në fakt, kur dëgjova sekretarin tuaj të përgjithshëm, e pash që kishte vjedhur shpreh nga veprat e Enver Hoxhës, që thoshte pse ligjet tona do na ndalojnë ne, edhe ju jeni me këtë logjikën që pse rregulloria jon do na ndalojnë ne. Ato 10 ditë nuk i kërkojmë ne. Ato 10 ditë janë pjesë e rregullores së kuvendit. Është për të bërë procedura sipas asaj që kërkon kushtetuta dhe rregulloria. Nëse keni ardhur këtu me bindjen që 83 kartona i keni dhe mund t'i shfrytëzoni për të bërë çfarë të doni, atëherë siç i prezantuat ndryshimet në Asamblenë e Partisë Socialiste pa pyetur dhe pa u hapur akoma kuvendi, mund edhe t'i kishit votuar në Asamblenë e Partisë Socialiste, me qenë se 83 kartonat i kishit atje dhe s'kishit pse ndryshonin sallën fare. Por kur vini në kuvend dhe kur jemi në këtë sallë, kemi disa rregulla të përbashkëta, që është rregulloria e kuvendit dhe kushtetuta e Shqipërisë. Dhe ju i pari si kryetari i kuvendit dhe gjithë ne do duhet zbatojmë atë që u betuam vetëm 48 orë më përpara, që ta zbatojmë Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Janë 9 nenet rregullores që shkelet me këtë që ju thoni. Pra ju keni zgjedhur që jo vetëm substancialisht mos pyesni opozitën dhe mos diskutoni në thelb, por as procedurën të cilën s'ke nevojë ta pyesni neve, mjafton të lexoni rregulloren e kuvendit, as atë mos ta zbatoni. Pra keni ndërmend që gjykata kushtetuese t'ju rrëzoi përsëri, siç ju rrëzoi ndryshimet e njëanshme që bët në rregulloren e kuvendit kur opozita protestonte po për drejtat e saj, dhe nuk e keni as me seriozitet, as procesin e integrimit, se ndryshe do ta dini që aja e procesit integrimit është zbatimi i kushtetutës së një vendi dhe të rregullores së një vendi. Më gjeni një seancë të Parlamentit Evropian që njëri krah apo njëri grup apo grupi i Partive Popullore Europiane të mos zbatoj rregullat e përbashkëta që kanë atje, të mos zbatoj rregulloren e atij parlamenti dhe të katandiset kështu siç katandiseni ju këtu, që brenda 2 orësh doni të kaloni gjithçka me shpejtësi si noterët perfekt të një kryeministri i cili ndjek vetëm interesin e tij personal. Shumë faleminderit. Faleminderit.